Me kërkes të prokuroris, gjukata e Elbasanit ka vendosur masën arest me burg pa fat, për jetë mirë i cili në 8 pril përplasin në rrug 6 persona duke lën të vdekur një vajz 24 vjeqare dhe 5 të plagosur. Pas në gjarje së rën, dacit i është bërë testi alkoholit kër rezultoj i dehur. Si pasoj e për me makin, humbi jetën 24 vjeqarja e Pishkashi. Vajzët jetër e familjes Pishkashi 10 vjeqe ka thyrë këmbën dhe po ashtu Fraktura ka pësuar edhe dhe vajza 6 vjeqare. E reja shëndrojë prej 5 ditës në gjëndje kome në spitalin e traumës, por fatkejsisht humbi jetën në 13 pril. 24 vjeqarin tonë se rezultoj i dehur kur shkaktoj e aksidentin, nuk u arestua ditën që ndodhe njëjarja. Jetë mirëdaci është hetuar i lirë deri në 13 pril, kur e reja fatkejsisht humbi jetën pas 5 ditëve në koma.